Tirana Mahnia, kështu titullohet libri i parë i gazetares së njohur Rezarta Delisula. Por në këtë rast ajo nuk vjen në profesionin e vet, përkundrazi vjen si tironësja e vjetër për të na rrëfyer kryeqytetin. Në një botim me 5 pjesë, Delisula tregon transformimet e Tiranës, njerëzit, traditat, rrugët, me një libër për ata që nuk e kanë njohur Tiranën e shkuar dhe për ata që kanë nostalgji për qytetin e tyre. Titulli në fakt është një lojë fjalësh, sepse luhet mes fjalës mahni, adhurim, mahnitje dhe mania, i dhëm pas Tiranës. Çfarë ndodhet në Tiranën e djeshme dhe çfarë ndodhet në Tiranën e sotshme? Tiranën e djeshme jetohet po ashtu si në Tiranën e sotshme, madje në vitet 20 Tirana ishte shumë liberale, bëhet natë siç bëhet tani. Madje edhe prostitucioni ishte ilegalizuar në kohën e Zogut. Ishin Tirana si visheshin me Bërsalin, ishin gra që nuk mbanin brekushe. E vetëm një karakteristike në të Tiranë ka qenë me Ramani e Bardh, është një shami që lidhen flokët, një shami e Bardh, që gra Tiranëse lidhen flokët, ndërkohë që veshjet ishin shumë europiane. Sot jemi paralel me atë që ka ndodhur në Europë. Patëm një lloj lajthitje dikur, që vajzat e reja vishin taka të larta 15 pound për të shku në punë ose për të punu kamariere ose edhe dukeshin gjithë goce si sekretaren. Edhe pse prej vitesh kryeqyteti është futur shndrimeve thelbësore, për Rezartën është e papranueshme nëse në të ardhmen e afërt nuk do të ketë më asgjë nga Tirana e vjetër, sepse çdo gjë është duke u shkatërruar. Ajo që do mungonte është dhe që të doja të kisha është ruajtja e një zone elitare, si që është zona e vileve të shkolla kuqe, që janë karakteristike të ndërtuare në vitet 20, për t'i dhënë të tjerëve të kuptojnë identitetin e Tiranës. Më mbeti përshtypje historia e radios, Radio Tiranës, që ka qenë radio e parë e hapur në Shqipëri, dhe kur shkova fotografova godinën, pash që godina është drejt shëmbjes, pra edhe ato simbole që ka pasur qyteti, pash duken bashk me zhvillimin e qytetit. Ishin vitet 92, koha kur në Tiranë filluan të vinë masivisht të ardhur, duke zaptuar kështu toka bujqësore, shtetërore, por edhe toka të pronarëve të vjetër. Ku sot e kësaj dite, kompensimi i pronave dhe legalizimet janë problemi kryesor i Tiranasve, por edhe të ardhurve. I ka hapur dyert të ardhurve, në një farë mënyrë edhe ju a kanë marrë, sidomos pas viteve 90. Bajmon që një pjesë e Tiranësve ruanin me armë tokat e vete, fatkeqësisht ne si ruajtëm gjë me armë dhe na e morë. Ishte një lloj gjendje mbase një lloj egërsie e shprehur edhe nga pamundësit që kishin këta njerëz në qytetet e veta. Ka lidhur pak ndoshta me situatën aktuale që pëndodhë në zonën e Unazës së Re. Ti si Rezarta, si e sheh këtë gjë? Edhe ndërtimi Unazës, që pa dyshim është një vepër e madhe publike, që për cilën qyteti ka nevojë, do merre frymë. Nuk mund të kufizohemi gjithmonë në idenë që nuk mund të prishim shtëpia se se ato që janë pa leje, ty po t'jep një mundësi shtetit të gjesh zgjidhjen tënde dhe të kesh një alternativë. Sa kohë jep këtë, atëherë duhet ta shfrytëzosh.